gjithë ky dokument voluminoz, do të flas me avokatin Taulant Hodaj që kam në linjë direkte. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe juve në studio. Pse duhet interpretohet ndryshe një aktgjykim i gjykatës kushtetuese nëse duhet ta sqaroj sakt sa, qysh, kush dhe si duhet të konstituohet kuvendi? A janë këto interpretime subjektive të partive politike deri tash? Vendimi apo aktgjykimi i gjykatës kushtetuese është i shkruar dhe mund të lexohet nga të gjithë, por mund të kuptohet në forma të ndryshme ashtu siç po kuptohet dhe po bëhet interpretime të ndryshme. Ndoshta vetë është të gjehet edhe rruga nga gjykata kushtetuese të bëjë një gjë të tillë, duke mos definuar sakt kërkesat apo dhënë përgjigjen e kërkesat e deputetëve të Kuvendit të Kosovës që kanë adresuar, përveç se e ka definuar shumë qartë afatin deri kur mund të zgjidhet, duhet të zgjidhet kryetari i Kuvendit apo seanca konstitutive kur konsiderohet e përfunduar, domethënë brenda 30 ditë pas certifikimit të zgjedhjeve apo në rastin konkret 30 ditë pas këtij aktgjykimi, këtë e ka definuar. Çështjen e dytë nuk i ka dhënë përgjigje meritore, po e ka lënë të hapur në bazë të interpretimit tim, aty e thotë që votimi mund të jetë i hapur, i fshehur dhe për këtë mënyrë të votimit vendosin deputetët e Kuvendit të Kosovës. Domthonë ata vendosin se si do të procedojnë me votim të fshehtë. Por Hodaj, kjo ka qenë çështja kryesore, pra a të votohet në mënyrë të fshehtë apo të hapur, dhe për këtë edhe ka iniciuar rast Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, sa do duhet kishte verdikt sakt se si duhet veprohet në këtë situatë. Edhe unë pajtona që ish dashur të ketë një përgjigje më definitive, apo një përgjigje më të saktë, duke ashtu faktin se ne jemi të prirur vetë si shoqëria, si deputetët, si të gjithë që të interpretojmë atë, po keq interpretojmë edhe dispozitat e kushtetuesës e lërë më vendimet e gjykatës kushtetuese, për shkak që ka pas paqartësi, s'kan qenë të qarta dhe ka pas ambiguitet dhe ka pas interpretime të ndryshme nga kampet e ndryshme politike, jo është drejtuar gjykatës kushtetuese. Në lidhje me këtë çështje kryesore, mënyrën e votimit prapë ka lërë të hapur, interpretimi është që duhet mund deputetët të vazhdojnë me votim të hapur, të fshehtë, të votojnë për, kundër dhe apo abstenojnë, dhe këtë është në të dorë të deputetëve se si do të procedojnë me tutje, po i thotë duke pas parasysh rregullorën e Kuvendit dhe praktikat e deri më tash. Rregulloria e Kuvendit nuk e përcakton këto nëse mund të ndryshohet, përveç se lejon. Kur fol për praktikat, unë konsideroj që ndoshta më shumë anon ka votimi i hapur, për shkak se në të kaluarën zgjedhja e kryetarit të Kuvendit dhe nënkryetarëve është zgjedhur në mënyrë të hapur, po në anën tjetër ka një interpretim të gjykatës kushtetuese të 2014-s, ku thotë që në zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit mund të bëhet votim i hapur, i fshehur, domthonë në mënyrë të hapur dhe të fshehur. Dhe kjo s'ka mund të dalë përtej vendimit apo dhe interpretimit që ka bërë më herët, dhe ka bërë interpretim të njëjtë, por në njëjtën kohë i ka dhënë hapësira të ndryshme. Domethënë, Hodaj, e hapur, në anën tjetër ka thënë që lejohet edhe i fshehur. Ta citoj dhe komentoj edhe pikën 130 të aktgjykimit, nëse mundet ta vlejtim të lidhet me daljen. Në pikën 130, gjykata rithekson se drejta e grupit më të madh parlamentar për të propozuar kandidatën është vendosur përmes një aktgjykimi tashmë dhe i takon partisë më të madhe të dalë prej zgjedhjeve. Por si e tillë, kjo e drejtë për propozimin e kandidatit përbën njëkohësisht edhe detyrim për grupin më të madh parlamentar për bashkëpunim në mirëbesim dhe konsultim konstruktiv me grupet e tjera parlamentare për gjetur konsensusin apo kompromisin e nevojshëm, dhe se kjo drejt në asnjë mënyrë nuk mund të rezultojë në bllokimin e konstituimit të Kuvendit. Në këtë kontekst, ky detyrim përbën për bashkëpunim konstruktiv në mirëbesim që buron nga vetë neni 67 i Kushtetutës, ndërlidhet ngushtë edhe me detyrimin e përcaktuar në nenin 74, sipas të cilit deputetët e Kuvendit ushtrojnë funksionin e tyre në interesin më të mirë të Republikës, në pajtim me Kushtetutën, ligjet dhe rregullat e procedurës së Kuvendit. Njëkohësisht një detyrim i tillë vlen edhe për
tjerat grupe parlamentare të cilët në frymin e bashkëpunimit dhe konsultimeve konstruktive propozojnë kandidatët për nënkryetar, të cilët bazuar në paragrafet 3-4 të nenit 67 kushtetutës, po ashtu zgjidhen me shumicën e votave të gjithë deputetëve. A ka ndarje të përgjegjësive në këtë pikë, Hodaj? Po, ky paragraf që e lexova në mënyrë shprehimore ju thotë që është detyrim i të gjitha grupeve parlamentare për bashkëpunim dhe mirëbesim dhe konsultim konstruktiv me njëra tjetrën në mënyrë që të zhbllokojnë dhe të zhbllokojnë konstruimin e vendit, pra në mos ketë çësje bllokuese. Pikë pari thotë është detyrimi i grupit më të madh parlamentar, por po ashtu thotë njëkohësisht një detyrim i tillë vlen edhe për grupe tjera parlamentare, të cilët në frymin e bashkëpunimit dhe konsultimeve konstruktive duhet të gjejnë konsensusin për të mos e bllokuar vendin. Në këtë vendim përmendet shpesh fjala detyrim, detyrohen deputetët të marrin pjesë, të votojnë dhe të zgjedhin kryetarin dhe nënkryetarin, edhe hina interpretimin edhe në gjuhën angleze të kushtetutës dhe më shumë e merr këtë interpretim të gjuhës angleze sa të gjuhës shqipe dhe e çet fatin traditor. Domethënë gjykata është mundu me gjuhën juridike kushtetuese t'ju tregoj deputetëve që ata janë të obliguar, detyrohen të zgjedhin kryetarin dhe nënkryetaret, në të kodën konsiderohet që bën shkelje kushtetuese nëse nuk zgjedhin. Kurt Hodaj, për fund, është përmend afati 30 ditë, po nuk është përmend çka ndodh nëse nuk konstituohet për 30 ditë kuvendi. A shkohet në zgjedhje automatikisht, a ndërhyn presidentja për ta shpallur datën e zgjedhjeve, apo çfarë skenari mund të vijojë tutje? Pyetje me vend. Në këtë vendim nuk ceket çka do të ndodhë nëse nuk zgjedhet, përkundër që obligon të brenda 30 ditë duhet të zgjedhet kryetari i kuvendit dhe nënkryetaret. Në aktgjykimin e 2014-s, në mënyrë shprehimore gjykata ka thënë që nëse nuk zgjedhet kryetari nuk duhet të shkohet në mënyrë automatike në zgjedhje. Tani e ka lënë të hapur këtë, por nuk e ka vendosur. Një çështje e tillë nëse ndodh, do të vendoset nëse konsumohet afati një mujor dhe nuk zgjedhet kryetari dhe çështja shkon prapë në kushtetues dhe aty pastaj mund të jepet një verdikt tjetër. Për momentin nuk është i definuar qartë dhe nuk mund të shkohet në mënyrë automatike në zgjedhjen me këtë interpretim. E qartë, do të shohim nesër se si do të sillen deputetët karshi kësaj situate. Të falenderoj shumë për sonte, do të kemi shumë edhe hapësirë dhe kohë për ta diskutuar tutje situatën në kuvend. Hodaj, faleminderit. Natën e mirë, gjithë mirat. Ju përshëndes këtë diskutim dhe çështje tjera që kanë të bëjnë edhe me sigurinë nacionale.